E para njerëz shumë bukur të shohësh njerëz si protestojnë, kjo është shumë e rëndësishme sepse protesta është demokraci. Dhe me thënë drejtën, jemi në një pikë që unë nuk di nga ta filloj. Vërtet nuk di nga ta filloj, pa ajo që më bën që të më ngrihen shkotat përpjet, themi ne lebrit, është që ju vërsulën kësaj Shqipërisë gjorë si kalit ajo turma histerike të ëndra që para Raskolnikovit të krimë ndërshkim. Nuk i latë që me sigurim shteti, me bloku dheqe, me qeveri, me polici, jeni vërsulur këti vëndi, qarë ju kanë bërë shqiptarët që ju reni? Qarë ju kanë bërë, më pëse u reni shqiptarët? Pëse u reni vëndin tuaj? Po më jemi të varfër, sepse vidhemi qdo sekund jetës, sa nga ju, i mjafton rogë dhe javën e dytë, të muaj, sa nga ju? Sa nga ju, i del rogë dhe javën e dytë? Edhe mbani flamurin këtu. Jo, mbani flamurin e rilindjes. Sepse jeni kundër popullit tuaj. Edhe koti ushtarakut është mbro popullin tënd. Edhe ju jeni ushtarak. Do të mbroni popullin, jo krimin. Mbroni këtë këtu. Ky si ka thonë Gjeri Klumshi dur tër jetën, vetëm ka vjell. Dhe ju e mbroni. Na ka hyrë krimi në çdo cep. Edhe te betoni i themeleve të pallateve kemi krim, pastrim, parash, drogë. Një mizerabël, një parlament që, si shtot fjale italiane, parlament, atë një ignorancë totale, zdinë të formulojnë një fjali gramatikisht pasër, Shqip. Një administrat që s'ket shat i tush nuk tim në shkryt Shqip. Kur do mbi edhe mine si komë, se po shkatrojt kombi, le shteti. Po shkatrojt kombi, po ikin shqiptarët, edhe po ikin për të bërë sklevër janë ndejtë. Sklavje, asë numër nuk jesë, e i huaj. Që të posë rrimë këtu dhe të bëjmë vëndin tonë, se s'ka përnaj përë, asë ambasadorja e Kinës, Koreës, komunistëve Amerikanë me mjebër gjele, Kim me vezë, jo të e bëjmë ne. Është korruptuar gjithë shka, e korruptuar dhe rinë fundë, dhe trupi diplomatikë është korruptuar. Merë vidhë para tona dhe bëjë qefë ndërto jetë. Ndërko që ne punëm si qenë pirë qeni me djerës balit, rëju rrini djerësisti, ne djerësisim. Pse? Sepse ju nuk e thrisni vetës, kur shkoni në shpitë, qikni fëmijët e nënët e babalarët e motrët e gratë, thoni prit njerë që më bëj. Qikoni mor vetën tuaj në pasyrë, i themë qdo njëri ju të nëshëm se këti vëndi. Edhe thoni qa të pëjmë, se s'ka për ta për njëri, jo. Se i huaj nuk të bën kur, vjen për për interesat e vetë ajo djetë, është. Duhet të zgjohemi, duhet të qohemi, të mos pështym televizorin, të mos rrim nga divani e t'japim mënd atyre që djersisin, luftojnë përpiqen të bëjnë diçka për të vënd. Se kështu, nuk shtyhet më, po asimilohemi si kom. Faleminderit.